Paka shumë situata njëtë më ndeka që në gjitha qendrat, në gjitha vendet e Kosovës. Po kësha da është me njës pak për idejën e projektit, atëherë kur e ideut edhe patet, se më thonë qefin me bok të liber, me bok të publikim edhe me bok konkursin, më ndej qytetarët me i dërgu ato fotografit e momentit e tyne. Qa ishte ideja, Erman? Ideja ka qenë në qatë kohë në lockdownin e parë, jemi mbledh disa shok me këqyrë me aktivizu na fillum qaj koha kur vish kemi najt në shtëpi. Karantina. Karantina. Okay. Edhe ideja ka qenë me dokumentu qatë periudën tonë në për shtëpi. E kemi bashkë bisedu me Komunën e Prishtinës, të nga kam bështet me një herë, dhe e kemi organizu gardë fotografisë. Nuk kemi prit që si pjesë marrë, ndikun i kemi marrë 500 e-maila, 250 participantë në gardë. Edhe interesant që amon i përshtypi e Ermal që fotografit janë krejt tjeshta në për ambjente, si më thonë, s'kemi pas mundësi me zgjedhë dhe ambjentet, në për ambjente të shpive, banesave, ato që kemi par nga balkoni për shambull i shpis, maksimum i ka qenë ajo pami, edhe nështë kjo e bënë edhe matë veçant krejt, si më thonë, ekspozite, virtuale, atë jetë ashtë edhe të publikume. Qaj ka qenë ideja, dhe me dokumentu që ato 4 muret ku jena të e kaluna karantinën, ose personat me cilë tjena të e kalu karantinën. Kush e ka kriju librin Donjeta? Sepse kam punu disa njerës për librin, edhe sigurisht për medal, diçka e til, po duhet një pun, pa diskutim. Ate, libri vjen si rezultati garës për cilën foli Ermali, gara Prishtina në shpe. Është bo prej platformës tonë, platformës Prishtina, edhe është kuru prej Andrave Moderne, prej Nita Deda dhe Rina Meta, shoqeve dhe kolegeve tona. Edhe është një libër që veç të e shletu, mendoj që ta ngacmon një farë spektri gjonë të emocioneve, se krejt muaj me u lidh me qato sene, me qato pamje. Këtu po i tregoj disa pamje, falë, po ndërpres Donjeta. Tregoj ma gjyshën me Orbitrek. Ja, po, është fotografia e madhe, mande e gjyshës, e se cilja për këtyn është edhe fotografi shumë e madhe në këtë akatash, po këtu janë të përmbledhura krejt fotografit që i kemi në libër, janë. Fotografi shumë interesante. Ose cili për qefin e vetë në pjesë ndryshme të ditës. E ka gjithë që shme kaluat kërë në vjetë. E me makarona? E me kikiriki? Po, po, gatimi është pjesë e gatimi. Shumë njerës kanë quar shumë gjatë pandemisë të gatuaj, të bëhen kuzhinjerë të zotë apo jo. Për gjashtë natë shumë kemi jetu në qatë kohë. Shumë, e vërtetë. Kërëtësisht e vërtetë. Nese. Po ja shtu telefonin. Me pite, me flije, me lokuma, me brumra. Flija ma pak, jo nesë ata që kanë shpija dhe po. Ose dhe shpore e ta brana banesave, se ndalion aje pun. Po, në fakt, a e mërët atë që e deshët mandin nga konkursi, se pritjet po thotë edhe Ermali, do njetë që ka qenë, që më thonë, janë të i kalua, po janë kuptimin asoj që ka pas shumë ma shumë, si më thonë, konkurim. Edhe të moshave ndryshme që që poshë. Po, po, ka pas njerës prej prapavijave ndryshme që ka ndërgu foto. Është që janë aktivizu qytetarët, që ajo ka qenë edhe fokusi i krejt të garës, që njerëzit në izolim, me nxit, me dokumentu, që më japë kuptim momenteve të ndryshme cilat ndoshta nëse nuk i kishin fotografu, ose nëse nuk i kishin dërgu me një garë, ishin kohën thjesht veç një përditshmëri. Që ka qenë gara e hapën? Një muaj. Një muaj, ja? Mra një muaj e keni mbledh fotografi. 500 e-maila, 500 fotografi, minimum. Nga sa i kemi tashtë botu me këtu? Këtu e ndikun 150. Kolektivi Andrat Moderne, materialin mande e kanë kuru për me marë qëtë formë, qëtë libër që është. Super, qka ka në foton e kopertines? Kush është? Është një artiste, Anila në i ka dëzu, është vlaj i saj. Po është... Fi gjimë mori të në. Bërë është foto tjetër artistike. Shumë artistike dhe jo, shpjegon gjendin emocionale të shumë njerëzve në atë po. Tregon shumë ma shumë të saj. E në fakt, Ermal, veqe e kom këtë dilemë, dhe më thonë, a e di njerëzit që janë fotografu, që po fotografuon, a kjo është normal, apo jo? Po, po, po. Për shumë, gjyshja s'ka mojnë
E kena taku në përurim të librit javën e kaluar, kemi taku motrën se na nuk i gjysën as nuk i njohim. Okej, okay, normal. Ajo na ka prezantuar edhe na ka tregu, po. Na ka tregu që është vllai i saj në foto në Ballin. Okej, okay, interesant. Po në fakt, po. Po, jo, po thoja që ja po e komentojmë bashkë të fotografi. Është vërtet që sektorin e gastronomisë pandemia e ka prit, e ka prekur më së shumti dhe ja, kështu kanë qenë pas të paluar karriget edhe mbyllur me... Nëse zgaboj, kjo është foto e kushtrim të Novës, një fotografi një oftun, po e ka lëzën që atë... Realitet të dhimë shumë po. Gastronomia e ka përjetu Maseroni... Në fakt, është interesant se dhe dje patëm një biset me dy tëftuar të tjere dhe folim për një dokumentar që është bërë dhe ka tregu një fanyre këtë kone pandemis nga disa kandet të ndryshme. Për shumëll, fmit në shkolla, sa kanë hequr me një telefon, me u kyqë në zëmë në ato legjerata, në ato mësime që i kanë pas, ma ndëj, dikush që ka marrë një trajtë mjekësor, dikush që ka pas një obligim tjetër, edhe fakt edhe dokumentaret e pasqyrën shumë mirë atë periudhë të pandemisë. A e bën të njëjtën edhe libri, edhe këto fotografi, kuptimin asaj që po mbetet një dokument për, nuk e di, për një periudhë shumë të vonshme, apo jo, më na tregu çka kemi përjetuar ne sot ose për gjatë këtyre muajve, ditëve të pandemisë. Shpresojmë që kjo ka me metë veç një libër, s'ka me përcolit më kur, ama po, libri e tregon, është një dokument i kësaj periudhe, po, është albumi i kove ma të terta të Prishtinës, nështë ta shpresojmë s'ka me pas. Për ta ilustruar me pamje, kur mos e pafshim këtë pamje në Prishtinë, oh, s'far vdikje. Edhe të është si shofera në kove, shumë shpesh në kove. Shofera të betë të rrisë, dhe mos ju ka menon kjo rrugë e lirë, po mundën të retë mëngjesit, për shumë, me medalja, dhe asë të retë mëngjesit nuk është pashtu. Kjo është pika ditës, rrugë e shtetinë. E malë ngjyrë në atë kohë karantinës. Çfarë tregojnë këto fotografi? Për shembull, dikush që e sheh albumin, i sheh fotografitë. Kuptimin e saj ja tregojnë festa, tregojnë zymësi, tregojnë një farë ngjarje që edhe kjo ndodh interesant. Nga esenca artistike edhe kjo. Po fotografitë tregojnë shumë prej çatyrën e sanëve. Moj me thonë që se cilja fletë, sa artë shfleton e ka një farë një historie të vetën, një historie të vetën që ajo po, thirja në garën e parë Prishtina në shpe ka qenë e tillë që njerëzit me e dokumentu jetën e tyne me një kohë e cila ka qenë pak ma zymët. Unë e kësha pas qef me përmen që tashti na e kemi hapë dhe garën po, e dyshë me folë dhe para, po. E cila tashti i tojnë... Veç pas që atjetë na e tregon e dhalë kjetë një fotografi tjetër, po jo, po flisja se në kohë pandemije, në atë kohë, në atë periudhore, për cilën e po flasim, natyrisht, janë ndarë shumë njerëzit, janë rryrë pasaj shumë njerëzit, e ka njohë çifti bashkëtor njëri tjetrin, ka patur edhe dhunë në familje, ka patur divorce, ka patur dashuri, lindje të ndjenjave tjera, interesante, por që se si... Po këtu pom dashni. Po këtu dashni. Që të do isha me shtu, na kemi prit që libri ka me pon shumë maj erët në kuptimin për mbajtësorë. Jo, më duke shumë i lumëtë, më duke shumë happy. Plët shpresë, edhe nuk është që na jemi mundu me e japë qatë twist. Si do mështë një fotografi, disa tri një drejt, një tavolinë aty. Po, autorët, po, është edhe qaj, private parties. Kjo, me njerë. Kjo është vendi i dytë. A, kjo ka ma një shmime, se ka pasë dhe shmime, mirë që nga të regohet. Do mëdhe, ka qenë dhe shmime, se me thonë, vlerë mërnetara. Vlerë mërnetare, është të njëta jo në prapë nga në arshme, vendi i parë është për dy me 500 euro, i dyti me 300. Se së kemi pasë arman me nga të regu këtu, në kishim dërgu fotografi. Ja, da. Fakt, me sa fotografi... Dërgojnë asad një. Ok, me sa fotografi munden me... Niderin 5. Në fund, e ka luva, qka paracet Niku? Êshtë, e ka fotografu djallin e motrës, a i ka ardhë... Shumë të kjetë më ndihë qërë, si fati i pjotë qytetarë me mbotë, a i ka ardhë me vizitu familjen, edhe ka mbetë në karantinë, po fotograf në Amerikë t'ka, nuk e një, po e kom njëftu për mes garës. Kjo është fotografia që ka zë mendin e parë? Jo, vetëm kur është ba dhe vendin, po. Ajde dhe ta shumë. Kjo është vendi parë, po. E këto, qësh nga ka tregu Niku, është djali i motrës së ti, të gëzatu në gjamë në balkon. Gjelbrimi po të pengon arkirë. Po pra ndaj, po ikë prej pishave. Po, super, po, super, gjelbrimi.
Interesant, ja, në fakt, po kombinohet me fotografinë. Hajde, do një mos po na shkon koha, mesin pa fol për konkursin e dytë tash, duhet më po çajon. Ti konkursi. Konkursi i dytë tash duhet më na tregu diçka tjetër, apo jo se po më duket qysh pas keni vendos, kam më bëj diçka tradicionale, meqë ishte e bukur pse të mos vazhdoj, apo jo. Kjo është ideja. Po sigurisht. Kish më qenë mirë nëse ish bo çajo, po tash te në konkursin e dytë nga garën e dytë fotografisë, Prishtina on Fest. I kemi ftu qytetar që me dërgu foto, me garu, me fotografi të festës. Do më thonë, a tregu që shpo festojnë me familje, na, me kafë të bjarke, me shëqnin, lokale, bare. Po, ndërgu që mundesh me folë? Po, edhe ka me pas të njëjtat qmime, do më thonë, venim parë. Pra, 500-300-100. Në fakt, kur dërgon, është e pa mundur, është e me më shefë, identitetet, shumë e bukur. Jo, a duhet me dërgu me një shifër, me një kod, apo në bazë të e-mailit ju e dini kush e ka dërgu? Në bazë të e-mailit, se në forma aplikimit është tepër e thjeshtë, në website-in tonë, i cili është www.prishtina.photos. Photos, po. Photos, po. Uploadohet me informatat bazike, emrin, bëjemnin, numri telefonit edhe e-maili, mund është me uploadu një deri në 5 fotografi. Ku janë ekspertët jurist edhe se? Mi të përzirë, mandej, të përzirë. Do me dollë. Po, juria, a edin me emrë kush ka apliku, apo janë shifra për ju? E tash, si vjetë, Prishtina Fotos është pjesë e ICK-s, e komunitetit të ICK-s, cëllë t'i fajmë derojmë shumë. Edhe jemi të zhvillu platformën, vjetë kemi bërë garën krejt njërë manualje, se cili u dasht në e-mail me na i dërgu fotot, me hina me i downloadu, me i përgjedhme, tash është platforma krejt e digitalizume, në platformë i uploadon fotot, juria, e mandej e ka aksesin e vetë, edhe formën e votimit të fotos, edhe e kemi bërë kështu që mos me pas nevoj me fizikisht në taku, ku do që janë ata, mundën me kry punën e tëne. E për jurin në shta donjeta, pa kipin atribut, se është shumë exciting. Po, jemi kështë shumë të... Pse exciting? Pse? Jemi shumë të ngazluar dhe të entuziasmuar. Po, pse? Cilë e sekreti i këti entuziasmi? Në alëzi, brejt. Ngazlurime. Në jurin tonë, si vjati kemi Nita Dejtën, e cila është producente e filmave dhe ngjarjeve kulturore, ka u theq dokufestin në sa vite me radhë. E kemi regjisorën Blerta Basholli, për cilën jemi shumë krenarë me pas njëri. A, ja, është ekzaltimi. Edhe ekspertën e kërës. Masë o skarën, se tja ka me gjithë kohë, mëndej, po nej, si ju e dini. Na po përvoj me kry punë ma shpejt. Po janë djeli, po janë djeli me fituatje, po. Edhe e kemi rina bazin, ekspektet komunikimin. E në fakt, se tash dikush mundet me thonë, okej, kam do fotografit mira, po i boj do fotografit mira, po tash a me i dërgu, a mos me i dërgu, se gjithmonë është kjo dilema, dhe me thonë, me i dërgu gjithësysh, po. Si e kuptimin asoj që a janë të denja, as janë të denja, kësa është konkurenca, a janë profesionista, atje, po s'ka lidhje kjo puna. Nuk është gare profesionista, dhe edhe në është thjesht gare qytetarëve të Prishtinës, të cilët me fotot e tyne ndimojnë me kriju një album. E vetë që të tarët e Prishtinës i keni centralizu kështu? Po ti e Prizrenit, po hajde të logarisim se Prishtinës. A më rokë mu një farë konkursi? Po. Ose do të me qenë në Prishtinë gjatë festave. A do të pasat e një pamjet Prishtinës? A do të hapën për krejt, është të hapën për krejt gara fotografisë, gjithë njerëzit që janë tu jetu në Prishtinë, vizitojnë Prishtinën. A duhet me qenë fotografia jashtë, a mundet mrena në ambjentet familjes, që nuk shihet Prishtinë? Nuk ka lidhje, mënyra që shu... Unë mendoj që të bëjmë një Tallaverna. Tema bosh të fotografisë dhe gjithë konkurte do të jetë Sallata Ruse. Para mendoj, garant, ka me shumë një libri po. Ta ti të sigur për këtë. Ju lutem njerëzit e krejt e shuajnë e thonë qashë kjo. Nuk ishë pas ku të tema e litë për pasalatë. Prishtina, fes dhe... Hajde, po flasë që po prisni, a ka një farë përshkrimit asaj se që po prisni, që duhet me dokumentu, paka shumë festen, po e kuptojnë po. Që këtë libri i dytë ishë dashtë me ka edhe pse këtë nuk është libër sad, po libri i dytë ishë dashtë me ka që ma i ljumëtëm, që të pepresim. Soj përket numërit pjesëmarrëzve nuk spoguzojnë a me pritë ku gjë, herën e parë në kanë te për të fascinu me numërin a me kualitetin. Nëse kanë qenë 500 herë në parë, këtë herë duhet me qenë shumë a shumë. Të shpesojnë. Kam një pytje me interes, kam përshypjen se ky libër kushton.
Ky libër kushton kualiteti fotografive gjithashtu, ngjyrat, çka. Më ka ndihmu kush, si a dilni? Librin e parë na ka ndihmu Komuna e Prishtinës, cilë t'i falenderojmë shumë. E tash kryetari është edhe arkitekt dhe je prioritet. Po, tash kryetari i ri nuk e di a ka me na ndihmu. Po, tash presoj. Partive publike ne po bëjmë prej këtu. Po, na jemi të ju bo. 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 Jo, dhe në fakt... Kryetar, shiko sa punë e bukur është. Far, kjo duhet... Duhet një mungu Prishtinës. Absolutisht. Është diçka që... Ajo që e thash është edhe momentale, po që është shumë e rëndësishme i metet edhe gjeneratave që vinë. Për shembull, nuk e di, Prishtina qysh ka vestuar vitin 2021, duke hyrë në vitin 2022, shumë interesante, po pas 20 vjetë, 30 vjetë, 50 vjetë. Pra unë sa kishim pas shef me ditë, qysh kanë vestuar këto. Kush kishton na që kemi përjetuar një pandemi. Aha. Jeta ka qenë në çdo moment e mi pas mas një kohë kur të kalon të çit më të gjyshe në ekran se gjyshja fantastike. Bravo gjyshja, unë po shpresoj të bëj. Gjyshja në drejtë, fitness. Kush e ka bërë fotografinë? Fotografia e së artmes. Mu po pëlqen edhe fotografia, po pëlqen gjyshja, po pëlqen sportiviteti i gjyshes. Lot emocion. Lot emocion edhe gjyshja duket që i ka disa vjet edhe është nuk e di sa çfarë moshë mund të ketë, po pëlqen. Forca, pozitiviteti, energjia e saj edhe duhet me marr shembull pe gjysheve tjera. Bravo gjyshe edhe keni përshëndetje këtu ngrat prej studios. Faleminderit shumë që erdhët sot. Donjeta Ermal, faleminderit shumë suksese në Prishtinë. Kënaqësim janë nis mëngjesit me ju. Faleminderit shumë. Edhe kena me konkurua, po? E po, ju luta. A e bëjmë këtu në pas nesë në fotografi ose këtu po bëjmë një fotografi edhe të konkurojmë. Po këtu e bëjmë, po të mande quhet edhe nëse se unë di që ti e fiton çmimin. O faleminderit. Po më thonë se me të njohshëm. Jo me të njohshëm, jo, po konkurojmë se okay. Pa çka se nitën e njohse edhe vendase. Hajde. Hajde, a e bëj. Hajde bëj ti. Hajde ai nuk lojmë më. Edhe po e bëjmë, po. Hajde, hajde pritse po e bëjmë, prit. Më mirë drejt për drejt. E veç shihem edhe unë dikund domethënë. Ti e ndrej çfiste. Ai do të thotë. Po, i plotan. Okej. Edhe drejt dhe këtu. Hajde edhe brejt edhe atmosfera festive, edhe po flasim për fest, kështu. Jo fotografi, do të jetë pjesë e konkursit Prishtina në fest. Bëni edhe ju fotografi tuaja, dërgoni te emailin. Hajde, i shkojmë të lajmë një herë se i vonum pak edhe mandej kthehemi në pjesën e dytë të programit.